Përshëndetje, namaste, miqë të dashur, mirë se erdhët në ditën e 19, po i afrohet fundi sfidës sonë të përbashkët 21 ditëshe yoga për të gjithë. Fillojmë në pozën e ulur me këmbë të kryqësuara dhe koncentrohemi në frymarrje, pa e kontrolluar atë, thjesht vetëm e vëzhgojmë frymarrjen dhe frymëzierjen. Ngadalë do përdredhemi nga ana e djathtë, gjithmonë e zgjasim boshtin kurrizor, marrim frymë, derisa e nxjerrim, kthehemi dhe përdredhemi. Do kthehemi në qendër dhe të njëjtën do e performojmë edhe nga ana e majtë. E zgjatim boshtin kurrizor dhe derisa e nxjerrim frymën, përdredhemi ka ana e majtë. Kthehemi në qendër, i ngrehim duart lart, vendosim pranë zemrës dhe ngadalë do e shtrim dorën e djathtë në tokë derisa të majtën e ngrehim lart dhe anash, duke e zgjatur trupin anësor. I shtym vazhdimisht kockat e uljes në tokë, kjo na mundëson që të jetë poza akoma më intenzive. Kalojmë ka ana e tjetër, nuk keni nevojë të shkoni thellë në pozë, dëgjojeni trupin tuaj. Kthehemi në qendër dhe shumë lehtë dhe shumë butë e lirojmë kokën në një anë, pastaj në tjetrën, duke e çliruar qafën, duke e çliruar tensionin që mund të jetë akumuluar. Qafa është ajo që e bën tërpeshën e mendimeve tona, jo vetëm të kokës. T'ja kushtojmë vëmendjen dhe respektin e duhur, sikurse edhe tër trupit. Ngadalë vendosim duart si për gjunjeve dhe tani do e thithim barkun dhe do e prekim gjoksin me mjekër. Do performojmë cat-cow pozën në pozitën e ullur. Hapim zemrën, drejtim qelit, shikojmë lart dhe hapim zemrën, ndjejmë shkëlqimin. Kthehemi prap dhe fillojmë prap me një përdredhje, do e përsërisim edhe dy herë tjera të njëjtën sekuencë, duke e përgatitur trupin, duke e çliruar pjesën e epërme të trupit. Ngrejmë duart lartë, dhe kësa herë fillojmë të lakomi ka ana e majtë, hapim zemrën vazhdimisht. Keni kujdes që supet të janë largë veshve, të keni hapsiren e nevojshme në mes të qafës dhe supeve, dhe thjesht lirojmë kokën në një anë dhe pastaj në anën tjetër e përcjellim me pozën cat-cow apo të macës dhe të lupës. Tërhjekim barkun mrenda, lakojmë boshtin kurrizor, nga jashtë hapim zemrën, shikojmë lartë. Se mund edhe t'i mbyll një sytë, mua pëlqen t'i mbaj sytë mbyllur, dhe vazhdojmë me përdredhje ka ana e majtë dhe ka ana tjetër. Ngrehim duart lartë dhe kësaj radhe, ndoshta nëse trupi ju lejon, mund edhe ta lironi brylin poshtë. Organet tua do t'jenë sinqerisht mirënjohëse, tërgjaku i cili është duke u qarkulluar, fasha është duke u çliruar, jeni duke oksigjenuar tër trupin tuaj. Lirojmë kokën në një anë edhe në tjetrën dhe për herë të tretë tani do e performojmë cat-cow. Ngadalë hapim zemrën, shikojmë lartë, jemi prezent në trupin tonë, marim frymë thellë për disa frymarrje, thjesht të vëzhgojmë si po ndihemi në këtë moment, çfarë mendimesh janë duke ju përfshirë. Atë zërin kritik besoj të keni lënë jashtë, jashtë kësaj klase, nuk ka çka ju duhet këtu, vetëm atë zërin e ëmbël dhe suportues është i lejuar në këtë klasë. Dhe nga dalë, tani do kalojmë në pozën e fluturës, por do i shtrim pa këmbët për para. Marim frym, thell, gjithmon duke zgjatur shpinën, dhe nga dalë, nëse keni astek, mund të vendosni si për shputave të këmbës dhe të alironi kokën si për ti, apo thjesht mund edhe ti praktikoni dy grushta, si që ka mësuar një video tjetër, apo thjesht të qëndroni, të lironi duart në tokë, të lironi kokën dhe të qëndroni këtu
për të sa frymarrje. Nga dalë do të ngrehemi lart, do të kalojmë në pozën e tavolinës mbrapa, vendosim shputat paralel njëra me tjetrën, duart mbrapa, hapim zemrën, shikojmë lart, ngrehim ijet përpara dhe lart, në drejtim të qiellit, koka mund të lirohet mbrapa apo të kthehet nga gjoksi. Dhe nga këtu do të dalim nga kjo pozitë, kryqëzojmë këmbët dhe kalojmë në pozën e fëmijës. Edhe sa herë që keni nevojë, sa herë që poza duket intensive, gjithmonë ju inkurajoj që të kaloni në pozën e fëmijës. Është pozë revitalizuese, balansuese, merrni kohën sa keni nevojë përpara se të vazhdoni me praktikën tuaj. Nëse jeni gati, atëherë kalojmë në pozën e tavolinës dhe nga këtu do të kalojmë në qeni me kokë poshtë, duke drejtuar këmbët. I lakojmë pak gjunjët të shohim gjithmonë organike, gjithmonë të shohim ta si po ndihet trupi jonë sot, ndonjëherë është më elastik, ndonjëherë është më ngurcuar, si po ndihemi sot, kjo varet prej ushqimit, prej sa kemi qenë aktiv, prej emocioneve, prej shumë faktorve. Dhe nga dalë kalojmë në fillim të shtrojës, përqafojmë brylat, është një ndër pozët e mia të preferuara, sepse thjesht e krijon një hapsirë në mes të brinjeve, i dorëzohemi gravitetit, pra është shumë qetësuese për mua, energjizuese njëkohësisht. Këmbët qëndrojnë gjithmonë të forta, marim frymë thellë dhe nga këtu do të ngrejemi në gjysmë ngritje, mund t'i mbani këmbët e drejta apo të lakuara, hapim zemrën, shpinda e gjatë e drejt, nxjerrim frymën, përkulemi tërësisht dhe nga këtu do të kalojmë në pozën e malit, ngrejmë duart lartë, marim frymë, nxjerrim frymën, marim frymë, zgjatemi përpara dhe përkulemi duke nxjerr frymën. Kalojmë në gjysmë ngritje duke marrë frymë. Dhe nga këtu këmbën e djathtë do e vendosim mbrapa dhe të majtën në plank. Lirohemi poshtërsisht, vendosim majtë e gishtave jashtë shtrojës, brylat në drejtim të qiellit dhe nga këtu ngrehemi në kobra pozë. Brylat shkojnë mbrapa, duart drejtohen, shpatullat afër njëra tjetrës, lirohemi poshtë dhe nga këtu ngrehemi në pozën e fëmijës. Kalojmë në pozën e tavolinës dhe nga këtu një cat-cow për para se të kalojmë në qeni me kokë poshtë. Lakojmë gjunjët dhe me një hap të vetëm kalojmë përpara në gjysmë ngritje përkulje të plot. E shifni që përkulja gjithnjë më shumë thellohet, marrim frymë, ngrejmë duart lart, vendosim pranë zemrës dhe shkojmë në përkulje të plot. Kësaj radhe prap me një hap do të shkojmë në plank dhe nga këtu lirohemi tërsisht në tokë, në kobra, në pozën e fëmijës dhe nga dalë, nga tavolina, kalojmë në qeni me kokë poshtë dhe me një hap të vetëm, kalojmë përpara. Marim frymë thellë, nxjerrim frymën dhe nga këtu poza e ditës për sot është poza e karigës. Vini re që bishti të jetë nga brenda, shpinda të jetë e gjatë e drejtë, gjunjët e lakuar, e shtym tokën me thamra, duart mund t'i vendosni për para zamrës, nëse doni t'a bëni më sfiduese, mund t'i ngrisni duart lartë, por jo me do e mos aktivizoni edhe muskujt e barkut, dhe këtu përkulemi tërsisht dhe vendosim
këmbën e majtë mrapa gjunilirot poshtë dhe ngrehemi në gjysëm hënën e ullur. Gjithnjë e tërhjekim gjunin e djath të mrapa derisa ijen e majtë e shtym për para. Kjo na mundëson që ijet jenë paralel njëra me tjetërën. Qëta mos lirojmë peshën poshtë, hapim krahët në formën e kaktusit, i zgjasim duart, dhe nga këtu i lirojmë duart poshtë. E ngrehim këmbën, gjurin nga toka, dhe prej këtu do e bëjmë një përdredhje të lehtë, duke shtrir dorën drejtim të qelit, i lirojmë duart poshtë, kalojmë në tre këndëshin e zgjatur, dhe prej këtu do të kalojmë në luftëtarin 2. Do e kthejmë luftëtarin mrapa duke ngrit dorën e djathtë në drejtim të qelit dhe nga këtu do i vendosim të dy duart për para dhe këmba e majtë do i bashkohes këmbës të djathtë në gjysëm ngritje për kulje e plot dhe sërish do të kalojmë në pozën e karigës, poza e ditës e 19 dhe prapë keni mundësin t'i vendosni duart pranë zemrës, vazhdimisht e fusni bishtin e boshtit kurizor nga brenda, mund t'i zgjatni duart, përkulemi tërsisht dhe kësaj radhe do e performojmë të njëjtën sekuencë nga ana tjetër, këmba e djathtë kësaj radhe shkon mrapa, lirohet gjuri në tokë, ngrehemi në gjysëm hënën e ullur, të dy duart lartë, jetë paralel, zemra shkëlqen, barku shkëlqen, sytë shkëlqen, hapim duart në formën e kaktusit, çlirojmë energjinë, akumulojmë energji të re dhe nga këtu do të bëjmë një përdredhje të lehtë për para se të dalim në trekëndshin e zgjatur ansor e lirojmë dorën poshtë dhe e ngrehim dorën e djathtë në drejtim të qiellit dhe prej këtu do të kalojmë në luftëtarin 2, do e kthejmë luftëtarin mrapa duke ngrejur dorën lartë dhe nga këtu i lirojmë të dy duart poshtë, këmba e djathtë i bashkohet të majtës, gjysëm ngritje për kulje e plot, ishte pak intensive kjo sekuencë, por jeni shumë të mirë, kalojmë në pozën e tavolinës dhe nga këtu do të kalojmë në pozën e qenushit, të pushojmë pak këto, edhe këtu e keni mundësin që ti bashkoni duart në anxhali mudra sipër kokës dhe vazhdimisht i shtyni në zgjetullat në drejtim të tokës. Është pozë shumë intensive për kriht, për supet, shpatullat, hap regionin e zemrës, do i kryqësojmë duart, i shtrim këmbët për para dhe kalojmë edhe njëherë në pozën e tavolinës mrapa. Gjonjët, kofshët janë të forta, gjonjët janë paralel njëri me tjetrin, nuk hapen anash dhe nga këtu do të lirohemi poshtë, kryqëzojmë këmbët dhe kalojmë në pozën e tavolinës. Po ja afrohemi fundit të praktikës për sot, jeni të shkëlqyer, thuajeni këtë vetës, vazhdimisht, rikujtojeni vetës, ju lutem, madhështin tuaj. Përqafani këtë energji të re, të cilën sa po e krijuat. Dhe nga dal do të ngremi miqtë të dashur në pozën e ullur. Ju faleminderit. Namaste, shihemi nesër në ditën e 20. Jeni të mrekullueshëm.